betimin personal për me mbajt raporte korekte në shumë raste kanë qenë shumë jo korekt me mu. Sa e optimistës që mas në ndite mu i me pas në qeveri, ose një reflektim? Është e vështirë me mendu diçka të tillë, jo e pamundur, po them prap është kompetencë e dikujt tjetër, është kompetencë e presidentes, edhe partive, gjithsesi në këtë rast të lëvizjes vetëvendosje, kryeministrit Kurti. Ju si partner të koalicionit, si mazhorancë, a besoni që për 9 dit muni me ballin lëvizje tjetër? Me zgjedhje një kompromis. Në rast se LDK-ja se zoti Kurti në konferencë e akuzon të shumë LDK-n, të ke fundit pa dashur me mbrojt, po harron se është një etnitet tjetër politik edhe ka të drejtën këtu të zoti me vendos për të ardhmen e vet. A mendoni se me ndru strategji mëse mos më ofruar edhe PDK-s? Nëse akuzon një parti student. Jo, mendoj me këtë proces zgjedhor nuk ka shans lëvizje të tilla. Po mendoj edhe për Partinë Demokratike, edhe për Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, me qëndrimet cilat janë bajt, me formën se si është trajtue, si është komuniku, nuk e shoh. Në aspektin programor dhe në aspektin e përvojës së deri tashme ka pas një farë forme, si me thonë, ma tepër afinitet edhe për brenda, edhe në diskursin publik, një bashkëpunimi potencial midis lëvizjes vetëvendosje, lidhjes demokratike edhe nisme socialdemokrate, sipas gatishmërisë së shprehur edhe nga zotri Lima që në fillim, pas përfundimit të procesit zgjedhor, por pas asaj në një variant tjetër nuk shoh diçka me këtë proces zgjedhor. Me këtë proces zgjedhor. Do të thonë, me procesin tjetër zgjedhor mbetet shihet për shkak se ka shumë dinamika të cilat janë edhe brenda këtyre partive, mos të harrojmë, edhe në Lidhjen Demokratike, edhe në Partinë Demokratike, përkundrejt që është shumë e çuditshme që në aspektin e standardit të koalicioneve, ose në standardit të mënyrës se si po komunikohet, edhe qoftë e tha dhe zotri Kurti në kryeministri në konferencën e tij, si po komunikohet për koalicionet në nivelin lokal, disi po tentohet me vendos veçanti për Lidhjes Demokratike një farë standardi që në asnjë formë ose në asnjë mënyrë nuk bëjmë koalicion qoftë as nivelin lokal me lëvizjen vetëvendosje. Ton kontu akuzu zoti Abliziku tha, s'mund të shmekojnë edhe me bujqësi në hajde të qeverisë bashkë komuna. Edhe sot konferenca e kryeministrit Kurti është në tonësi kundër zotit Abliziku. Thuaj se zoti Abliziku dhe LDK-ja e ka për detyrë me apo qeverinë dikujt mi mos. Na dim se janë pozicionet politike. Drejt atij të zoti është ti me pas pozicionin ton politik. Ju spedoni PDK-n, PDK-ja spedoni juve, krejt në rregull. Po ishte i zgjidhur sulmi, është strategjike të sulmohet LDK-ja të merret elektorati i LDK-s mi mos. Jo, unë po mendoj që ka jo konsistenca nga LDK-ja, edhe ajo që po thot, që po tregoj. Për arsye se, domethënë, vazhdimisht po mbahet ose po gjykohet lëvizja vetëvendosje në këtë rast prej LDK-s ose zotri Abdigjikut edhe disa drejtuesve të partisë në raport me deklaratat. Përderisa me Partinë Demokratike ka pas qasi hendeqe, të cilat kanë shku përtej deklarimeve, përtej retorike. Ka qenë leadership tjetër, sot e kemi leadership krejt tjetër. Ka qenë Isa Mustafa, ka qenë Fethullë Sidiu, po flasim në leadership 3, që ka parim në ashta. Përbes, kanë qenë disa deklarata, zotri Abdigjiku ka qenë bashkëpunëtori i kryetarit të LDK, zotri Mustafës. Po kreti kena një background politik. Po normal dhe për ata po them. Nuk është që ka pas, do të thënë jemi të folë për shkollat ndryshme, po gjenerata të reja po, generatat ndryshme po, por në kuptimin e asaj se cili nëse kemi të folë për ata që çka ka ndodhur në këtë histori nuk është se zoti Abdigjiku ka pas përvojë të hidhur ose më shumë ka pas zotri Mustafa në aspektin e, si me thonë, konfrontimeve politike me lëvizjen vetëvendosje se zotri Abdigjiku dhe prap janë ulë dhe kanë negociuar. Po, është e drejtë tina. Është e drejtë tina. Sikur ju si keni ndërtu standard, jo me PDK-n, jo me AK-n, pse në këtë rast keni drejtë ju në të ndërtoni standarde jo Lumir Abdigjiku? Jo, nuk janë pozicionet e njëjta, se ne jemi në pozitën, do me thonë, në këtë rast lëvizja vetëvendosje është në pozitën udhëheqëse drejtuese, është partia më e madhe dhe tash po ju thot që unë ka pas një bashkëpunim, ka pas një histori të shkurtër të partneritetit me Lidhjen Demokratike, po i sheh afërsitë programore dhe mundësitë e diskutimit të një programi qeverisës së bashku dhe po thot që në kuadër të këtij spektri politik unë shoh hapësirën e bashkëpunimit me ju. Ky po thot jo me ju. Jo se më ke thon Hajvan, më ke thon jemi Bujqësin, më ke thonë ase, kur më ke sulete për bashkë qeverisi, më thonë, ti e ime PDK, PDK-ja ta ka bo kështu, ti ashtu, ti e kështu. Dhe më këto janë dy pozicionet. Do me thënë, zotri Abdigjiku nuk ka kriju parti të re. Unë e vetëm për referon në deklaratave. Po, zotri Abdigjiku e ka marë partin dhe kur e merë qeverisjen e partisë, e merë edhe historiatin e saj. Do me thënë, nesër nuk mundet dikush që vjen në krye të themi, ose të kundër të ndodhë, ata po kthehen mrapa jo te zotri Mustafa, ose te kryetari tjetër Fatmir Sidiu para prak.
po e mbajnë me, do me thënë, në parimet e liderit historik Ibrahim Rugova, pas së cilit pas të rështu të gjithë tjerët, ose mendojnë të rështu të gjithë tjerët që vinë. Po, historiatit që zotja Abdiziku... ka përcim, që unë nuk lidh, na nuk referona me përvojën e qeverisis me zotri Mustafen, apo zotri Sidiun, po jam veç me zotri Rugoven, e këtat me presidentin Rugova, e këta tjerët me kënd pas kënë qenë. Po, zotja Abdiziku si a përmajnë zotit Kurti, as protestat, as çështjen për autokolonit profesor Mustafës, as akuzat që kanë bënë kalumen, as planin afisarit, këtë thonë hajvan, njëri busqisit, jo transparent. Për besë mu po... Do me thonë që jo se të historiatis, zote Abdizikun, për shambull, ju ja këni përmen historiatin LDK-s, se këmë po zotin Abdiziku, si ja ka përmen historiatin, për shambull, zotit Kurti prej kost për ambujës, është tash, me zëdatosh në politikanë, ma djetër s'kenë politikë nëse krasojna me Memlin dhe me Lumirin. Po s'kam përdor asë një historiat. Dhe po kuptoj, po nuk po ka konsistencë në ta, po zdia apo kuptoj me unë me ty. Jo, po kuptoj nga shumë mirë. Po, ty po thush, ju pja përmen një LDK-s historiatin, ata s'pi përmen juve, po prapë ju thojnë jo. Jo për ata tjertë, po për nesë na keni sho. Me të vërtet, nëse mbetemi në qëtë standard, atëhere pas ke mëri dikut, cilën s'podi mi paramendu se ka ndodhë në vende shumë ma të zhvillume, ku ka pas fushata në cilin ka pas retorik këgjat ashpër, edhe mandej ka pas qeverisje të përbashkët. Për arsye se përfundon procesi zgjedhor edhe fillon procesi qeverisjes. E kush e ka përgjegjësinë me ndryshu si të raport? S'është primitive, për më nuk është besoj sikur ti. Që po tregoj. Është primitive, po prapë kryeministri dul sot e akuzoi Lumir Abdizikun edhe LDK-n për dështimin e djeshtë. Në konferencë